Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotri, mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të pasdites. Takojmë bashkë edhe sot edhe këtë të hënë të datës 22 prill të vitit 2024 edhe sot do të flasim në pasditen tonë mbi aktualitetin e ditës. Në pjesën e parë me të ftuarit apo personalitetet e ditës do të diskutojmë me studentët. Konkretisht studentët të Fakultetit Juridik pranë Universitetit Tetovës, të cilët gjithashtu kanë qenë pjesë e garave të cilët kanë të bëjnë me fakultetet juridike, gjithësisht me organizimin e seancave të improvizuara dhe sigurisht edhe çmimit të cilin ato e kanë marrë do të flasin në këtë emision. Unë fillimisht kam nderin që të prezantoj përpara jush tre studentë të Fakultetit të Juridikut në Universitet e Tetovës. Amra Azizi, përshëndetje Amra, mirë se erdhe. Përshëndetje Ariana, faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësit jemi sot këtu me ju. Faleminderit shumë që na keni nderuar, gjithashtu kemi nderin që të kemi edhe studentin e radhës Mumin Osmani. Përshëndetje Mumin, mirë se erdhe. Përshëndetje Ariana, si jeni? Faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi që sot jemi me ju. Faleminderit që na keni nderuar dhe Sehan Zendeli. Përshëndetje Sehan, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Ju faleminderit shumë për ftesën. Është kënaqësi ime sot të jem këtu pjesë e misionit tuaj. Faleminderit gjithashtu që na keni nderuar. Unë fillimisht do të dëshiroja që të bënim një prezantim për secilin nga ju. Kjo në fakt është edhe ajo tradicionale e emisioneve tona për të kuptuar edhe qytetarët se për cilët mysafir bëhet fjalë. Mund të fillojmë Amra? Po. Unë jam Amra Azizi, jam nga fshati Lërc, komuna e Zhelinës. Studioj drejtësi në Fakultetin Juridik në Universitetin e Tetovës. Aktualisht jam në vitin e tretë të studimeve, ndërsa ky është viti i parë që ndjek programin e klinikës juridike, e cila funksionon në kuadër të fakultetit tonë. Faleminderit shumë. Atëherë Mumin të prezantoj. Po, quhem Mumin Osmani, jam nga fshati Miletin i komunës Bervenicës. Përndryshe jam viti i tretë në Fakultetin Juridik të Universitetit Tetovës. Përndryshe, kjo është viti i tretë që jam pjesë e klinikës juridike që funksionon në kuadër të Fakultetit Juridik të Universitetit Tetovës. Sehan, të prezentohemi? Po, unë quhem Sehan Zendeli, vim nga fshatin i Gushtak, komuna e Likovës. Jam student e viti i tretë të Fakultetit Juridik të Universitetit të Tetovës dhe tani jam diku afër 3 vite pjesë e klinikës juridike e cila funksion në kuadër të Fakultetit Juridik të Universitetit të Tetovës. Faleminderit shumë për këto prezantime. Atëherë të flasim fillimisht Amra për punën e garave. Çfarë mund të na thoni diçka më tepër rreth këtyre garave? Garat në të cilat ne kemi marrë pjesë janë garat të cilat tashmë në mënyrë tradicionale realizohen për çdo vit. Këto gara mbështeten nga Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Viteve të tjera janë mbajtur në Fakultetin Juridik në Shtip, ndërsa këtë vit ka qenë hera e parë që garat janë zhvendosur. Nga Shtipi janë mbajtur në gjykatore në Idrizov. Gjykatoria duhet të theksuar se është gjykatore digitale dhe i plotësonte të gjitha kushtet e një gjykatoreje. Këtë vit organizimi është bërë nga Organizata Ndërkombëtare për Zhvillimin e Së Drejtës, International Development Law Organization. Po, faleminderit për këtë prezantim të këtyre garave, por konkretisht e hanë çfarë rasti ju keni përgatitur në këto gara? Marë në përgjithësi të gjithë klinika juridike kemi pasur, kemi trajtuar çështjen e korrupsionit, e cila është një temë aktuale, si dhe një fenomen i cili ka marrë për masa shumë shqetësuese në vendin tonë. Më konkretisht ne kemi përgatitur rastin apo veprën penale midhënje, pra që është e lidhur me korrupsionin, e cila është paraqar në nenin 358 alinën 1 të Kodit Penal të Republikës së Maqedonisë. Do ta bëj një përshkrim këtu të vogël të rastit, pra bëhet fjalë për një person i cili ishte akuzuar për midhënje ndaj tre punonjësve të policisë të komunikacionit rrugor me qëllim që t'i shmanget shqiptimit të gjopës për kundërvajtjen të cilën e kishte bërë. Pra përgjithsi kjo është rasti. Rasti të cilin edhe keni improvizuar dhe simuluar në rolin e gjykatësës. Por duhet të flasim pak edhe në lidhje me atë moment që kush ju ka përkrahur, kush ju ka përgatitur që të merë një pjesë në këto gara. Po, klinika jonë juridike u dhëhiqen nga koordinatorja e klinikës juridike, profesoresha Njëmza Selimi Osmani, e cila bashkë me avokatin Ibrahim Bajrami dhe asistenten Liridona Saliu, të cilët na kanë përkrahur, ndihmuar dhe na kanë përgatitur për gjykimin e simuluar. Po, një falendërim i veçantë për profesoreshat dhe profesorët të cilët kanë qenë pjesë e këtyre përgatitjeve që ju të merrni pjesë në këto gara. Por unë dua të di pak më shumë rreth asaj se çfarë roli keni pasur ju në këto gara, nga të tre nga ju, domethënë cili ishte roli që ju kishit për shembull Amra. Po.
Roli që unë kisha në këto gara ishte roli I prokurores dhe ishte detyra e imja që në fjalën hyrëse ti përshkruaj trupi gjykues veprën se si e ka kryer e akuzuara dhe me çfarë faktesh dhe provash do ta vërtetoj unë kryerjen e kësaj vepre. Më pas gjatë shqyrtimit kryesor, do të thonë unë paraqita provat verbale, tre dëshmitar, polic zyrtar të komunikacionit dhe provat të shkruara. Nga provat e shkruara kishim fotoalbumin dhe shumë shkresat e tjera të cilat I kemi përpiluar së bashku në interval kohor disa mujor. Po ashtu në pjesën përfundimtare, unë kërkova nga trupi gjykues që të akuzuarën të gjykoj si pas ligjit dhe të shpallë fajtore. Dhe kjo ishte roli të cilin ti e kishe. Dhe dhe me thënë duke qenë se ishte një temë shumë aktuale dhe është shumë e ndjeshme për ne, korupcioni, është nëna e të këqijave në Maqedoni, ne të gjithë u mishëruam në rol dhe realizonim gjykimin sikur të ishte I vërtet, jo I simuluar. Sikur të ishte I realta. Po. Po, se janë të roli ke pasur ti? Unë në seancën e simuluar gjyqësore kam pasur rolin e dëshmitarit, pra unë kam qenë ai polici I komunikacionit rrugor I cili kam konstatuar tek kalimin e shpejtësisë tek akuzuara si dhe përdorimin e telefonit celular gjatë voziqës së akuzuarit dhe kam dëshmuar për prokurorin, pra për të gjithë atë të cilën e kam parë të dëgjuar në vendin e ngjarjes. Gjithashtu këtu dua t'i cek edhe emrat e studentëve të cilët kanë marrë pjesë në këtë seancë të simuluar, pra në rolin e gjykatës ishte Benisa Arslani, në rolin e avokatit mbrojtësi ishte Besiona Izairi, në rolin e prokurorit Vecedim Amra Azizi, që e kemi prezente këtu, pastaj në rolin e ditë dëshmitarve të tjerë, të cilit ishin gjithashtu edhe ato policë të komunikacionit rrogor, ishin Batia Alije dhe Belkisa Recepi, si dhe në rolin e ekspertit të komunikacionit ishte Elma Sulejmani. I përshëndesim dhe ne të gjithë studentët të cilat sot nuk e pasur mundësi që t'i kemi në studion tonë, por me gjithat janë pjesë e kësaj gare dhe pjesë e këti suksesi. Mumin, që roli ke pasur ti? Në rolin e gjykimit të simuluar, unë kisha rolin e dëshmitarit, I cili njëkësisht ishte ndaluar nga ana e policisë për të kalimin e shpejtësisë, dhe isha I thirrur në gjykat për të arsyetuar se çfarë kam parë në rastin në fjalë dhe në ditën kritike. Përmendëm pak më herët Amra që edhe disa fakultete dhe universitete të tjera kanë marrë pjesë në këto gara. Cilat universitete të tjera morën pjesë? Po. Përpos universitetit tonë në këto gara kanë marrë pjesë edhe Fakulteti Juridik I Universitetit të Shtipit, Gocë Delçev, Fakulteti Juridik I Universitetit Shën Kliment I Orit të Manastirit, si dhe Fakulteti Juridik I Universitetit të Evropës Juglindore. Të gjitha fakultetet juridike të universiteteve të ndryshme kanë qenë pjesëmarrës në këto gara. Po më gjithat, Sehan, unë duhet të ndalem pak edhe tek çmimi. Fillimisht, do të na intereson të cili ishte çmimi që ju si ekip dhe si grup e keni marrë dhe cilët ishin pritshmëritë të juaja nga këto gara, do na pritet që të jeni pjesë e këtyre çmimeve. Po, fillimisht, ne e pritëm të çmimin, sepse kishim punuar shumë për atë çmim, e kishim një vetbesim të madhë për atë çmim se do ta fitojmë, për shkak nuk kuptohet për gatitjet sonë. Ne si ekip kemi fituar një nga dy çmimet kryesore, pra njëri çmim kryesor ka qenë ekipi më I mirë, të cilin e ka fituar një universitet tjetër, ndërsa ne kemi fituar çmimin tjetër, pra çmimin më të mirë për shkresat më të mira për lëndën penale, pra shkresat më mirë të përgatitura për lëndën penale, I cili është një çmim jashtëzakonisht I rëndësishëm dhe I pritshëm nga ana jonë sepse ne kemi punuar shumë dhe gjithsej I kishim diku 30 shkresa, të cilat I kemi punuar brenda një intervali disa mujor, dua të thotë këtu sepse këto shkresa janë përpiluar nga ana jonë si student, mirëpo nuk kuptohet me ndihmën e profesoreshës dhe avokatit I cili është I angazhuar nga jashtë në klinikën tonë. Pastaj çmim tjetër individual ka fituar studentja Emilia Gjorgjeska për interpretimin e rolit më të mirë të akuzuarës në atë seancë gjyqësore. Po, do të thotë keni punuar fort edhe pas ligjëratave dhe pas ushtrimeve keni qenë prezent në klinik për të ushtruar dhe për të arritur këtë çmim të cilin e keni arritur. Ariana, ajo më e rëndësishme ja çka kemi fituar ne nga këto gara është siguria se ne si fakultet juridik I Universitetit të Tetovës me këtë kuadro studentësh dhe këtë kuadro profesorësh mund të marrim pjesë në çfarëdo lloj gara, qofshin ato të nivelit shtetëror, rajonal apo edhe ndërkombëtar. Kjo është më e rëndësishme për ne. Padyshim që po, ky ai është ai vetbesimi, ai motivimi që ju duhet edhe për të vazhduar më tutje dhe për të marrur edhe më shumë çmime, edhe për të pasur edhe më shumë suksese. Po megjithatë, cilët ishin mumin pritshmëritë juaja nga këto gara? Ne kishim katër pritshmëritë. Pritshmëria e parë ishte që grupi jonë të marrë sa më shumë çmime të para nga gara. Dërsa pritshmëria e dytë ishte që ne të mësojmë nga studentët tjerë të klinikave tjera
interpretim diçka më tre. Mm-hmm. Dërsa si e tret është që ne të mund të mësojmë se si të vlerësojmë tjerët sa më sakt dhe në mënyrë sa më profesionale dhe kolegëve tjerë të urojmë suksesin. Dërsa e katërta kemi arritur që njohuritë e fituara teorike tani të zbatojmë dhe në praktik sigurisht, po. Pritshmëri të cilat besoj që çdo kush nga studentët do të kishte dashur që ti kishte. Po megjithatë ndalemi edhe pak seancat tek klinika juridike që përmendëm më herët. Do të thonë përveç përgatitjes së studentëve për seancat të simuluara, çfarë roli tjetër ka klinika? Fillimisht dua të cek se klinika juridike e cila funksionon në kuadër të fakultetit juridik të Universitetit të Tetovës është në funksion prej vitit 2021, e cila mbështetet nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe tani më thuaj se është etabluar në mënyrën më të mirë të mundshme klinika. Roli Klinika juridike prej vitit të fundit është regjistruar në regjistrin e drejtësisë, në Ministrinë e Drejtësisë, si klinikë e cila ofron ndihmë juridike primare falas për të gjitha ato grupet më të ndjeshme në shoqëri, ndoshta të cilat nuk kanë mundësi që për një çështje juridike të drejtohen ndonjë avokati sepse shpenzimet janë të mëdha dhe mund të na drejtohen neve si klinikë. Pra roli i klinikës juridike në esencën e saj është përgatitja e studentëve të drejtësisë për ofrimin e ndihmës juridike, gjë e cila kërkon njohuri apo shkatësi juridike të fituara nga më përpara, para prake, si për shembull duhet dim si të marrim në intervistë persona që vinë për ndihmë juridike, pastaj të përpilojmë shkresa, pastaj t'i këshillojmë ato në t'i japim këshillime juridike. Klinika juridike përveç se organizon seanca të simuluara gjyqësore, simuluara gjyqësore realizon edhe vizita studimore në për institucionet të ndryshme në shtetin tonë. Si për shembull ne kemi realizuar vizita studimore në gjykatën themelore të Tetovës, në gjykatën themelore të Gostivarit, në gjykatën e apelit të Gostivarit, në këshillin gjyqësor të Republikës së Maqedonisë, në prokurorinë publike të Tetovës, prokurorinë e lartë publike në Shkup, prokurorinë republikane në Shkup, avokatin e popullit dhe shumë institucionet e tjera. Madje këtë semestër kemi ndjekur edhe seanca gjyqësore në gjykatën e apelit, dikun 3 seanca gjyqësore kemi ndjekur, gjë e cila na ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë për pjesëmarrjen tonë edhe në garat e simuluara gjyqësore që u mbajtën, edhe sidomos në gjykatën themelore të Tetovës mbajmë më shpesh, ndjekim më shpesh seanca gjyqësore. Shumë e bukur. Po më gjithatë të flasim pak edhe për eksperiencat që keni fituar nga kjo garë, Amra. Eksperienca që kemi fituar nga kjo garë ka qenë një eksperiencë shumë pozitive. Nga kjo garë kemi fituar atë përshtypjen se me punë dhe përkushtim mund të arrim çdo standard të pretenduar dhe një herit mund të zhvillojmë kredibilitetin ton profesional por edhe atë personal. Kredibiliteti personal është shumë i rëndësishëm, për shkak se në të ardhmen kur do të ballafaqohemi ne me ushtrimin e detyrës, kur do jemi ne ata të cilët duhet ta ushtrojmë detyrën, duhet të gjykojmë në mënyrë sa më objektive dhe të drejtë. Pikërisht. Por megjithatë përfitimet që studentët e fakulteteve juridike mumin kanë nga këto gara dhe përfitojnë realisht nga këto gara, cilët mund të jenë? Nga këto gara studentët e fakulteteve juridike mund të përfitojnë zhvillimin e aftësisë oratorike, zhvillimin e cilësisë të pyetjeve të drejtë për drejta dhe zhvillimin e aftësisë të komunikimit, e cila ndikon në profesionalizimin më të ardhshëm. Po, dhe cili do të ishte ai mesazhi le të themi për moshatarët e tu, se a duhet të marrin pjesë në këtë lloj garash? Porosia për gjithë moshatarët e mi do të ishte se në garat e simuluara dhe në organizimin e garave të simuluara është më që të merrni pjesë, sepse pas përfundimit të studimeve nuk ekziston më ajo mundësi që të merrni pjesë. Andaj dhe kjo mundson që të keni një rritje të vazhdueshme dhe profesionale gjatë këtij drejti. Sigurisht, faleminderit. Po megjithatë keni marr pjesë Amra në për gara të tjera përveç këtyre garave dhe a mendoni që të merrni pjesë në të ardhmen? Gara të këtij lloji nuk është se kam marr pjesë ndonjëherë, kam marr pjesë në gara të tjera. Sigurisht që edhe në të ardhmen do të marr pjesë. Edhe unë kisha inkurajuar të gjithë studentët që të angazhohen me aktivitete, qofshin gara, qofshin aktivitete të tjera, për shkak se kjo ndihmon shumë në ngritjen e tyre profesionale. Unë flas nga përvoja ime, në fillim pa mos ndjekur programin e klinikës, nuk është se kisha shumë të zhvilluar aftësitë e mia analitike për raste të ndryshme penale apo qofshin ato edhe civile, ndërkaq sot ato aftësi janë shumë të zhvilluara.
Kjo shumë e bukur. Momenti ke marr pjesë në përgara të tjera dhe do të marrësh pjesë në të ardhmen? Po, sigurisht kam marr pjesë edhe në përgara të tjera, morëm pjesë në garën e kaluar në e cila u realizuan në Fakultetin e Shtipit dhe sigurisht do të vazhdoj të marr pjesë edhe akoma në garat që do të realizohen në kuadër të Fakultetit Juridik. Si Han, ke marr pjesë në gara të tjera dhe do të marrësh pjesë në të ardhmen? Të drejtën gara të njëjta nuk kam marr pjesë, por gara të tjera po, kam marr pjesë dhe sigurisht që edhe vitet e ardhshme do të marr pjesë në këto gara dhe në gara të tjera dhe inkurajoj të gjithë të rinj që të marrin pjesë nëpër gara të tilla sepse është një mundësi e shkëlqyer për të avancuar aftësitë e tyre juridike, për të aplikuar gjithë ato njohuri apo gjithë ato aftësi të cilit i fitojnë gjatë ligjëratave në praktikë, si dhe i sugjeroj që të kenë një qasje pozitive, të mosojnë nga këto përvoja, nga këto gara, pavarësisht rezultatit përfundimtar. Sigurisht, po megjithatë ju jeni shpërblyer me rezultate dhe me çmimet të cilët edhe i keni marrë. Unë ju falenderoj shumë fillimisht që e bëni krenar gjithë shoqërinë, sepse jeni ju ata të ri, ata student, pjesa më vitale e shoqërisë që me sukseset e juaja e bën shoqërinë që të mburret, e bëni shoqërinë që të mburret. Unë ju falenderoj shumë që ishi pjesë e misionit tonë, ju përgëzoj për garat që keni marr pjesë dhe uroj që në të ardhmen merrni pjesë në përgara të tjera, suksese të tjera dhe ti promovojmë bashkë nëpër emisione. Ju faleminderit shumë. Të ndëruar shikues, ishte kjo pjesa me të ftuarit apo personalitetet edhe për ditën e sotme. Ne do të bëjmë këtu një shkëputje për të rikthyer me edicionin informativ.